fiskale që ta marrin shqyrtim sepse procedurën ky parlament e bllokon. Tani dhe mund ta interpretojnë në frymën e kushtetutës që një kur një institucion bëhet bllokues për të mbrojtur në mënyrë të paligjshme. Dhe për të shkelur një vendim gjykatës kushtetuese, mos e respektuar një vendim gjykatës kushtetuese. Dashë duke shtatmoj kushtetutën, duke gjykuar nga atë se çfarë ka ndodhur në Shqipëri, të paktën për 3 vite që kam qenë në parlament, sjellja e opozitës është që kur është për një deputet të mazhorancës, është gjithmonë e ashpër dhe të lutem, kjo është mendimi im tani dhe ti nuk më heq dot mendimin tim. Kurse kur bëhet fjalë po të ishte e njëjta gjë për një deputet opozitës, kanë përshtypjen, ky është spekulim i pastër që po them unë, po kanë përshtypjen duke gjykuar opozitën se sjell ka 3 vite, nuk po thënë 3 dhe 4, do të kishin sjellë krejt tjetër. Çfarë të ke që ka? Ne jemi zonë në opozitë. Krejt tjetër, sepse ky nuk bën fajtor pa qell. Sot është ishte rena ndisë të akuza publike. Ishte edhe goditje mbi balkon. Asnjëherë s'është vërtetuar. Goditje mbi balkon? Po se zakonisht duhet nën brez, në këtë rast nuk ishte vetëm spekulimi i pastër sikundër thot deputeti Krashi, po ishte edhe goditje mbi balkon. Pse zot Evangjeli? Po sepse është edhe çështje standardi. Me të njëjtin standard, kur është vendi marrjes së parlamentit, një pjesë e opozitës është lëshuar me zulm me brohorim, pra në mbrojtje të zotit Berisha për një histori shumë herë më të rëndësishme dhe të rëndësishme për opinionin publik dhe për gjithë vendin. Se natyralisht kjo ishte pyetja ime e dytë. Dosja Berisha dhe dosja Gjashta. A mund të ketë në mes shenjën e barazimit? Dosja Berisha ka marrë rrugën ligjore. Nuk mund të ketë. U kthye nga vlerën paraqitje vendimi i kafe për respektuar në arrestim e baroj. Për shkak të vlerës politike. Më lejoni vetëm të bëj një parantez bashkë me mirëkuptimin e kolegut Sulot, ju them diçka që kjo javë po shëndon për studion tuaj fillimisht, por dhe për studet e tjera, atë që mund të quhet java zero e fillimit. Pse jemi sot në javën zero? Është një nga rastet e ralla, nesër do të shtohen edhe më tej, që dy përfaqësues të maxhorancës dhe të opozitës ndodhen në një studio për të debatuar, ashtu si kundër do të ndodhte dhe do të duhet të ndodhte rëndom, sepse më përpara jemi mësuar me monologje të cilat bëheshin nëpërmjet ekranit dhe për një tjetër nga ekrani tjetër. Sonte do të na duhet të komplimentojmë edhe individualisht zotrin, përfaqësuesin e opozitës dhe mazhorancës që kanë pranuar një nga të kanë urdhër, kanë urdhër ato mbyllin gojën dhe ne jemi ne. Ta bëni një gjë të tillë, kjo është vendimarrje juaj, un po ju them që ka një vendimarrje tani nga pala që i ka refuzuar kryesisht këto përballje nga Partia Socialiste, e paralajmëruar nga Rama, që njerëzit e ditë tashmë nuk do të fshihen më mbas gishtit apo mbas kartonit të votimit, por të dalin ndër të tjera. Po varet në ka lloj-lloj edhe në gjë. Se edhe mbas korrupsionit ata fshihen dhe dalin me urdhër të kryeministrit edhe në media? Natyrisht, po natyrisht kjo është një gjë normale, jo vetëm nga njëra palë, por edhe nga pala tjetër. Kjo është një histori e centralizuar, ka vajtur në ekstrem, nuk mbante më, edhe për shkak se jemi në finisht në të kësaj legjislature, është edhe një lloj gare kur të shikojnë se cilët nga kuajt e njërës palë apo tjetër dhe mbajnë ritmin dhe din të bëjnë. Ndaj është e konsideroj si një vitjet. Këtë do duhet ishte normaliteti mediatik i çdo darke. Po pikrisht se të kon standardit për balje, se tikës edhe korektesës për përbalur palje. Sepse qoftë edhe nëse do të kishim ide të kundërt apo gjykime të kundërt mbi të njëjtën gjë, nuk ja vlente në botë bashkë me kolegun Sule, për shumë, që ne të debatonim për diçka të cilët do të duhet të mban të shpina, apo shala, apo samari në rraset të veçanta i dikuj tjetër. Kjo është një rande qështjes. Për të arritur këtë thelbi,